Takova një ditë të cilët unë respektoj maksimalisht në rrugët të rastisht të zotin Amik Dogra, figurë, kur ka marrë, atë që i thash në rrugët, i thash, profesor, kur ka marrë në 2005, që ishte i ri, në vitet tur Puljakokën, kur shifja gjithë ato profesor, gjithë ato ekonomist, gjithë ato jurist, gjithë ato arkitekt, dhe gjithë ato shkenstar, po them brenda parlamentit. Sot i thash, kur vetë në parlament, vjen turp. Çfarë ke, ke anonim, njerëz që nuk i di emrin, i njoh si fytyra që ulën në stolin e në karrigën e parlamentit, ë, të majt apo gjatë që nuk prodhojnë politikën dhe nuk janë. Pra u përmys, ë, dhe erdhi parlamenti drejt degradimit. Kjo është pra edhe problemi i politikës drejtësi.